Vazhdimisht flasim, na duket sikur jemi më larg tani që janë mbyllur kufijtë, po flasim vazhdimisht, edhe me rëndësi është që jemi mirë. Sa pas këmë Përshëndet. ditë vlerën kësaj lirisë që kemi pas ma përpara në ashtë televizjen e lirë. Tash definitivisht kemi me adit ma shumë, apo i mungojnë bramjet... Përsa Venera familjen e ke në strugë, sigurisht edhe për ty po vlen e njëjta, po komunikoni përmes. Absolutisht e njëjta, po vetëm nëpërmjet telefonit, Skype-it, Viber-it, po nuk është asgjë e njëjta, absolutisht. Normalisht.